Fëmijët në komunën e Tearcës ende janë duke pritur hapjen e qerdhes në Tearcë. Edhe pse kanë kaluar 3 vite që kur filloi të ndërtohet objekti i kësaj qerdhe dhe është përfunduar shumë kohë më parë, megjithatë ende nuk fillon me punë. Pranim dorëzimi i objektit të qerdhes së re në komunën e Tearcës është të bërë që në muajin janar. Ky pranim dorëzim është të bërë nga investitorët drejt shfrytëzuesit që në këtë rast është komuna e Tearcës. Sipas kryetarit të komunës së Tearcës, Nuhi Neziri, është pritur 3 vite që të bëhet pranim dorëzimi i objektit nga financuesi, ndërsa komuna e Tearcës ka qenë vetëm vëzhgues. Neziri më tej ka njoftuar se që nga muaji janar e këndej janë ndjekur të gjitha hapat e nevojshëm për themelimin juridik të këtij institucioni. Është themeluar qerdha, është regjistruar në regjistrin qendror, është regjistruar në katastër, kemi dërguar deri te Ministria e Financave në thesar për hapjen e xhirollogjarisë së saj, është zgjedhur drejtori i përkohshëm, e theksoj, i përkohshëm, deri në zgjedhjen e drejtorit të ri të rregullt, i cili do të ndjek të gjitha procedurat, është bërë propozim sistematizimi, ka kaluar në Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale, e cila është ridërguar tek Ministria e Informatikës, apo siçërisë civile, siç janë ndryshuar këto emra, nga këtu pritet të marrë miratimin e plot nga Ministria e Financave. Rikthimi i kësaj do të na jap të drejtën që ne buxhetin i cili është miratuar nga viti kaluar për vitin kalendarik që jemi 2025, ta shpërndajmë sipas vendeve të punës. Kjo gjë, sipas planit, duhet të përfundojmë brenda muajit prill. Ne jemi në pritje të vazhdueshme dhe në ditët paraprake kemi pasur një takim drejt për drejt dhe kemi kërkuar që kjo gjë edhe me urgjencë të realizohet, që mos na kapin pastaj afatet ligjore të kufizimeve, duke ditur se këtë vit është vit zgjedhor. Qerdhja filloi të ndërtohej në vitin 2021, ndërsa në funksion duhej të vihej në vitin 2023. Qerdhja në Tearcë u ndërtua me fonde të Bashkimit Evropian në vlerë prej 800.000 euro dhe ka një kapacitet për kujdesjeje për rreth 150 fëmijë.